Ushtrimeve, pra cili të ushtrime me pajisje ndimëse? Sot e kemi një mjet ndimës me cilin do të realizojmë disa ushtrime. Ky është një mjet ndimës të cilin e kemi treguar dhe herën e fundit që kemi bërë ushtrimet, më top, kanë qenë herën e fundit me mjet ndimës, dhe treguam që do të marrim këtë element si mjet ndimës, i cili hyn në kuadrin e njëjtë të fashës elastike edhe të topit, pra që ushtrohet me forcën trupore, pra maksimale trupore, pa shtuar element ekstra apo forcë të tepruar, por aq sa neve na mban trupi. Kjo ka një sust këtu brenda, një sust të çelikut, e cila nëse do të shtyhet do të japi trysni për jashtë. Pra, ne insistojmë të mbajmë të bashkuara anët e kësaj vegle, interesante, në mënyrë që të punojmë muskujt që na nevojiten. Sot do të tregojmë disa ushtrime të thjeshta për muskujt e krave dhe për muskujt e brëndshëm. Kjo vegël përdoret kryesisht për këto muskuj, mund të jenë akoma dhe ushtrimet të tjera, por sot do të flasim vetëm për këto, dhe ndoshta kalojmë edhe në ndonjë ushtrim barku që është pa mjetin ndimës, por nga që kemi kohë pa i bërë. Të parim duket si mjet më i vështirë se topi dhe fasha elastike. Po? Për t'i realizuar. Kur po shoh që shpeshtoj, po më duket që nevojitet pak më shumë forcë. Po, nevojitet pak më shumë forcë, po të mos harroj, shumë mirë që ma kujtop. Edhe ky element, ashtu si topi, ashtu si dhe fasha elastike, dhe sidomos fasha elastike, dhe ky është i ndarë në nivele të ndryshme, pra në ngjyra të ndryshme. Ata që duan të ushtrojnë me këtë vegël mund ta shohin kur ta blejnë, të përdorin ngjyra të ndryshme, duke filluar nga niveli fillestar, e kanë të shkruar tek etiketa, prej nivelit fillestar, mesatar edhe i avancuar. Tani do të punojmë disa ushtrime për pjesën e gjoksit, duke e mbajtur veglën për para gjoksit, bryllet i ngrem lartë, edhe ushtrojmë trysni duke bashkuar të dy duart, grushtat që mbajnë veglën, dhe duke ushtruar trysni dhe duke bërë goditje të vogla, pa e lënë veglën të na komandojë, atë çfarë ndodhë në qoftë se muskujt nuk janë gjatë gjithë kohës të forcuar. Kështu që duhet të tendosen muskujt mirë, të shtrëngohet shpina fort, krahët fort, edhe të mbahen në këtë nivel duke bërë goditje të vogla, hapje dhe mbyllje të kësaj vegle, dhe duke mos e lejuar veglen që të komandoj duke u hapur. Bëjmë këtu 20-30 goditje të vogla, dhe pastaj bëjmë pushim duke i hapur krahët anash, duke bërë tërheqje të plotë të muskujve të përparëm të krave, të komplet pjesës përparëm të krarorit dhe të krave, në mënyrë që të shplodhen këta muskuj, dhe sigurisht kemi elementet ansor muskujt e shpinës që punojnë gjatë gjithë kohës, edhe ato i shplodhim duke bërë tërheqjen përpara. Vazhdojmë për seri, kjo ishte seria e parë, me serinë e dytë mund të shkojmë pak më lartë, edhe të vazhdojmë të njëjtën punë në mënyrë që të kapen të gjithë muskujt në mënyrë të njëjtë, ose mund të kalojmë dhe më poshtë, ku është akoma më vështirë, pra poshtë gjoksit. Edhe këtu njëjtë bëhen, mund të i bëjmë 3 seri këtu, 3 seri këtu, apo 3 seri këtu, ose 1, 2, 3. Dhe punohet komplet pjesa e gjoksit, edhe shumë pak kalon në krah, për arsye sepse trysnia ushtrohet me krah, vetëm duhet kemi shumë kujdes që ta kalojmë forcën më tepër. Kjo është punë më tepër e të ndjerit se sa e të shpjeguarit, vetëm duhet thënë që kur të bëjnë muskujt e gjoksit, duhet të kalohet forca jo vetëm në krah, po të kalohet në muskujt e gjoksit. Kjo ndjehet gjatë punës, kur e ke veglën, mund të do e përbosh? Dhe ndjehet se cila pjesë po punon, dhe aty duhet i japim... Ose kam nevoj për këto ushtrime. Pak. Jo shumë, jo aq sa ti mendon. Lartë mund të punojmë për pjesën e krave dhe të shpatullave, duke bërë të njëjtën punë, duke ushtruar trysni për sëri me veglën, duke mos e lënë që
të hapet maksimalisht, po aty ku kemi maksimumin ton, bëjmë afrimin e veglës, dhe këtu punoj pjesa e sipërme e krahut, deri lartë. Duhet kemi kujdes që kjo pjesë, si sa e tregoj, po, kjo pjesë e trapezjusit, duhet kemi kujdes që forca mos të kaloj absolutisht në këtë pjesë, nëse të krahët, mund të kaloj të pjesa e krahut, por duhet më shumë të gjoksi, këtu duhet kemi kujdes që absolutisht mos të kaloj të pjesa e trapezjusit, sidomos të këfemrat, që nuk është as pak e bukur, sepse kalojnë pak në... Dali në pa. Nuanca mashkullore këtë trapezjusët e fryrë, që duhet kemi kujdes që të jetë vetëm në kra. Nëse, kur jemi lartë, kalon në trapezjus, atëherë është mirë ta ulim veglën pak më poshtë deri gati për para fytyrës dhe aty automatikisht punojmë vetëm kra dhe është me vogël mundësia e kalimet në trapezjus. Tani, do të ka... Ku e ka mikrofon? Okej. Për sëri këtu, punon pjesa e brëndshme dhe e jashtme njëkohësisht, duke e afruar sa më afër vetes. Shpina për sëri duhet t'je drejt. Duhet kemi kujdes në mos nxjerrjen e supit për para dhe kalimin e shpatës, po shpina duhet t'jetë e kapur mirë dhe qëndrimi duhet t'jetë shumë drejt dhe të vazhdojmë punën këtu. Edhe këtu i bëjmë ndjetë komplet kjo pjesa këtu. E zakonisht janë është një pjesë këtu që në gjatë verës delë kështë. Eliminon pjesë, komplet pjesë. Që e kanë këtë pjesën më të shëndoshë. Egzistojnë, kamë si që përmes ushtrimeve kjo? Janë të njëjtat ushtrime varsisht nga konstrukti trupor, sepse ushtrimet nuk është që bëjnë mrekullira të ndryshen konstruktin trupor, por ato që kanë probleme që janë më të shëndosha në pjesën e krave, për sëri ushtrimet janë të njëjta dhe ndihmojnë sepse çdo punim i muskulit godet qendrën dhjamore, kështu që kalon në shkrirjen e saj. Kështu që çdo ushtrim i bër, këto apo të tjera ndihmojnë në shkrirjen e pjesës dhjamore përmes punës së muskulit, kështu që i ndihmon shumë përveç atyre sepse format e muskujve nuk janë të njëjta, kështu që nuk mund të presim që të bëhen të gjitha të njëjta ato që ushtrojnë, por duke patur parasysh format trupore, konstruktin trupor muskulor, atëherë se cilja do të shkojë në maksimumin e perfekcionit apo në maksimumin që mund të ti dhuroj asaj trupi, fiziku i saj, deri aty ku ajo mund të përmirësohet maksimalisht, që do të thotë të largohen pjesët dhjamore, të bëhet shtrirja e muskulit të gjatë që në 90% le themi të femrave preferohet muskul i zgjatur dhe jo muskul i fryrë, edhe pse ka dhe nga ato që i preferojnë muskulit pak më të dukshëm, pra kjo mund të arjetë për mes ushtrimeve, pa patur atë iden që të jenë pa tjetër të gjitha të njejta, por shkon se cila në konstruktin e saj, në përmirësimin e konstruktin dhe fizikut saj. Edhe të ti, normalisht. Tani do të kalim në muskujt e brëndshëm, që besoj se është edhe ushtrimi i fundit për sot. Kemi parë që i kemi punuar muskujt e brëndshëm, që është pjesë shumë kritike për femrat, është pjesa e brëndshme e kofshës, i kemi punuar dhe me top. Kjo sjell një shkallë të vështirësis, pak më të madhe dhe koncentrohet, është totalisht lokale në pjesën e brëndshme, jo në komplet gjatësinë e këmbës, dhe këtu mundohemi të timbajmë sa më afër, dhe të japim goditjet vogla, edhe këtu shpina duhet jetë shumë drejt, edhe nuk duhet të bëhet ushtrimi në mënyrë të tillë. Mendimin e duam. Po, sepse kalon as 50% që të punojnë muskujt e brëndshëm, dhe të tilla për nivelin fillestar bëhen 40, dhe duke e rritur sasin e serive në 3 seri, me 40, 60, apo edhe 80 goditje të vogla, dhe për më vështirë, vetëm mbahet edhe lirohet vegla nga dalë, kalon prapë qëndrim, për të mos kaluar në numër, në vëllim më të madhë, pra më shumë se sa 60, vetëm vështirësohet lëvizja, që të mos bijem në monotoni. Është ky ushtrimi vetëm... Ku mund të punohen muskujt e këmbëve me këtë pajtje? Muskujt e brëndshëm, ja, kuriositeti. E tregova edhe radhës që kaloj, që ishte me top, me topin e madh, që e mbajmë përsëri topin i tillë, po është top, që
pak a shumë është ushtrimi tillë, vetëm me top është pak më e thjeshtë se sa me këtë vegër. Përsëri me top bëm, nëse e mban mend që ushtrim edhe i mbajtëm këmbët lart me topin midis shputave dhe ushtruam trysni ku kapi komplet prej pjesës së poshtme deri lart muskujt e brendshëm. Pastaj kemi bër pa vegël, nuk i kemi bër faktikisht. Është shtrihesh me shpinë, bëhet hapja totale. Gati kalim në ballore, në sparkat. Edhe aty përsëri punohen muskujt e brendshëm. Gjithashtu janë është edhe modeli shtrir, jemi që jemi po e tregoj. Mund të shtrihemi këtu. Edhe të kalojmë. Ky është një improvizim i çastit, se unë s'e kam marr dy shekun, po mund ta tregoj edhe në tokë për shkakun, sepse aty është pak më vështirë. Është shtrirja këtu. Edhe këmba e kundërt, këmba që është për sipër, mblidhet për para, ose mund të kalohet këtu anash, por është më e preferushme për para, për arsye se bën kontrolin e kukave, edhe fillohen goditje të vogla nga poshtë lart, ku punohet pjesa e muskujve të brendshëm. Ushtrimi më i vështirë është këtu lart, kalohet edhe këtu poshtë, për nivelin fillestar, akoma më lehtë është të shtrihesh komplet, gjë që unë nuk po shtrihem tani. Gjithashtu, prej këtu mund të kalojmë përpara, drejt, përpara, drejt, edhe mund të bëjmë edhe goditje të tilla në këtë pozitë, lart poshtë, ku përsëri punohen muskujt e brendshëm. Dhe gjithmonë ta them dashplodhje sepse na ngelet. Na ngelen muskujt kontraktuar, bëhet hapja e muskujve anash ose palosja e trupit për para në mënyrë që të bëhet tërheqja e plot e muskujve të brëndshëm. Faleminderit shumë Rudina për këto ushtrime që fua, për ne dhe për shikues si tanë. Faleminderit, ne do të takohemi për sëri javën tjetër me ushtrimet e tjera. Pa, faleminderit. Atëherë, të ndëruar shikues këtu dhe